Po as nuk kena amnistu kriminal, as krimet, s'është e s'është e vërtet, po as kom qenë pjesë e votimit. Ti je vetë një deputet që 10 vjet kur tem në kuvend Kosovës ki pas. Të dëgova shumë. Marr fjalë, po Merre s'është e vërtet. fjalën, merre As fjalën. Merrni fjalën ma S'është e mirë. vërtet. Deputet, lutem S'është e që vërtet. ka Krimineli, Merre transkriptin. kriminelin që një numër aty. Merre transkriptin. Ti si kon deputet hiç. Merre transkriptin. Në përpjekjen tash, Tash edhe veten tuaj. qëndrimin tem dhe argumentin tem. Po as nuk me- kena amnistu kriminal, as krimet, s'është e s'është e vërtet, po as kom qenë pjesë e votimit. Vazhdojmë. Mirë, e merrni fjalën, e keni drejt, vetëm Vazhdoj deri tash. sa Të përfundon. drejtën me vazhdu nuk ma jep ti. Jo, jo, Ma jep e unë po- drejta, Po. e shpak, e drejta. Nuk po ndërhyni, si vazhdo, ashtu. Po si ndërhyni. Edhe po them, këtë ndërhyrje nuk bën më pak përgjegjshëm në ato që keni vepruar deri tash. As ty hiç. Veç po të As lutem, ty të hiç. ty fjalën se po të dam As ty argumentin. hiç. Cila gjë ka shkruar me kall kuvendin. E, Deputet, ju kisha lut. Nëse po më drejtohesh personalisht. Deputet, e, vetëm pak fjala me ka Jo, jo, kuvendin, fal, është s'është shumë okay, fjalë e vazhdo. rëndë, ju kisha lut me të rek, se nuk ka ndodhur këtu tendenca me kall kuvendin, nga nga Se që dikush. kërkoj të po në media Këtu dhe jap që- këtë përgjigje Ju që lus. ka Edhe deputeti Tash, që ta unë përfundoj po do them t'ju diçka. e keni drejtën e fjalës Në- pas përfundimit fjalës deputetit. Sa sa i përket temës që po përpiqemi e që kontribuova unë për të zgjeruar këtë temë, do duhet të ishte si kërkesë për debat në kuvend. E kanë tërhek mundësinë, s'po ta lypi. Se s'po të shoh po më duket tash në vlerësimin momental, si asnjë dek me folu këtë temë. Temë. Është Po ti si je Tash kjo që je ke i fundit fundit, kemi. po më detyron me thonë që nuk je Je dek. Kosovë, Nuk them mos të as vetë profesionalisht, as nacionalisht, as Po mirë trim deputet që temë. fote. Trim temë, Se s'ki temë ti kur. Po është debati me ty bre? Jo, jo, po Është qysh më Një shtu. po ti mos thuaj konsideroj se ti s'ki pas temë kur. Po unë kam vetë me konsideru ty. Po po Se as jam- unë ty. Ti je jam- vetë një deputet që 10 vjet kur temë në kuvend Kosovës s'ki pas. Unë s'kam tema, kam kauza. Po, as kauzë s'ki pas, për besë. Kauza është mundësisht Kur s'kem di. Disa amnistu që kemi në Kosovë, mos Me na ekzistu faktu po një kauzë ose një temë që ke pas, Mirë, në koftë e ka S'është qëllimi në debati me ty tutna. Okej. Jo duhen përkeqet në ndikuar. Ne po Po vazhdoj. lutna për kolegën që tha këtu me ministra tjerë.